deri në momentet që po flasim, dhe duket që po blehet kohë për Serbinë. Në fakt, po blehet kohë për Serbinë në Bashkimin Evropian. Dhe ky është momenti që Kosova dhe Shqipëria duhet ta kuptojnë që e para Shqipëria nuk ka pse t'ia rëndojë akoma më shumë gjendjen e Kosovës, siç ndodhi me fjalën e Zotit Rama, ndërkohë që zyrtarët e Kosovës duhet të kthehen para këtij realiteti, sepse është një realitet, besoj, dhe nga diplomacia e lartë e Bashkimit Evropian, që pa tjetër është këshilluar me shtetet e bashkuarat Amerikës. Në anë tjetër, zotë Andoni, gjatë ditës djeshme një prej deputetve të Parlamentit Europian, Kroat, ka miratuar një rezolut që pritet të kaloj për miratim këshillin Europian. Me sa duket, Kroatia përsëri po i qëndron në krah Kosovës. Po, si shikohet kjo gjë të paktën dhe politikisht? Po, ju dini që Kroatia ka mos marrëveshje shumë të mëdha me Serbinë dhe Kroacisë intereson që Serbia të marrë goditje nga të gjitha anët dhe ata plotësojnë pjesën e tyre në Parlamentin Evropian. Por nuk besoj që kjo të ngrejë peshë, sepse ju e dini forcën më të madhe bën Gjermania me Francën dhe rezolutat nuk kanë fuqi ekzekutive, rezolutat thjesht janë qëndrime. Por ne e dim sepse edhe kryeministri dhe presidenti kroat e kanë treguar hapur qëndrimin në mbështetje të Kosovës, atë që në fakt e ka bërë dhe Tirana, vetëm në momentet caktuara Tiranës i duhet që ta lëri këtë zërin, të themi, shumë pro-europian për jo në akordancë me Kosovën, dhe nga në tjetër të gjej kanalet që të jetë sa ma afër Zotit Kurti dhe në sensin që të përshtasi Zotin Kurti sa më shumë për balë këti realiteti, sepse këto dinamikat e brëndshme edhe për Kurtin dhe për Ramën përdëmtojnë shumë vëndet tona. Në anën tjetër, Zotit Andoni, gjatë ditës djeshme, kur ndodhi procesi procesit Berlinit, kur ndodhi në Tiran, kancelari Scholz ishte me nota drejtuar Serbisë ku e dënonte dhe i thriste Albin Kurtit për një treqje pas dhe për të ulur bisedime, por me sa duket Gjermania ka tjetër qëndrim dhe gjatë ditës sot me Franca ka mbajtur një qëndrim akoma më të ashpër. Ky është dhe paradoksi Bashkimit Evropian. Dhe para 4 ditësh unë duhet të them që paradoksi Bashkimit Evropian unë di sidomos në Gaza. Zoti Varheli për para tha që do pezullojnë fondet për Palestinën, ju e dini që ripi Gazës mbajt thjesht me parat e të huajve, sepse ta nuk e përballojnë dot, 80% e popullsisë mbajt me ndimat ndërkombëtare. Zonja van der Leyen mbajti qëndrim të ashpër ndaj pjesës palestineze, po Palestina nuk është Hamas, dhe pastaj i duhet Zotit Michel, që sot në Mosgaboj është një mini mbledhje në Bashkimin Evropian ku do sqarohet ky qëndrim. Dhe kur vjen për Kosovën, tashmë që problemi kosovar po thonë se po sfumohet i dialogut prej situatës, duket ky qëndrimi as pak i njëjtë i Gjermanisë me Francën dhe ky një shqetësim më personi një shqetësim njerëzave i madh, sepse edhe zoti Scholz në këtë qëndrim duhet të jetë sa më i hapur me paketën që mendon të masave shtrënguese ndaj Serbisë, po masat shtrënguese në Serbisë nuk po duken as në horizont.